Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadhit. O më i miri i njohur që është njohur. O më i miri i adhuruar që është adhuruar. O më i shtrejti i falënderuar që është falënderuar. O më i madhi i përmendur që është përmendur. O më i larti i lavdëruar që është lavdëruar. O më e përshtatshmja qenia që është kërkuar. O më i larti i cilësuar që është cilësuar. O më i madhi qëllim që është synuar. O më i respektuari përgjigjës që është lutur. O më i nderuari i dashur që është njohur. Ty nuk të mungon asgjë. E ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka Zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari, ya Rabb. Lem ta'fu an dhanbi.